Po, duhet me bo special se kërkon edhe tretman. Bravo, kërkon edhe tretman edhe... Ato çmime diku ishin konë, që shumë kallzoi primi deri në 5 të sa mi. Po, para... Po, po këto që i ke këqyrë ti, janë diku 35.000, po? 35.000 deri 40.000 maksimumi. Me 4... Me shërim, me udhëtim në Turqi, po. me gjitha? Me gjitha. Me senzora, me gjitha? Me krejt. Proteza është ma e reja. Po. Biles harrova me thonë, e kështu po. që këto, po gjithsesi e qes ato dhe ju kallzoj. Proteza shumë e re është me senzora, është me gu, po. është me shput, nuk ki as në terrene të vështira nuk ki problem me nga. Po, ngjitë malit me po, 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 me gra biciklës, me krejt krejt s'ki kurrfarë probleme, po du që të Po ti edhe kur ki pas komën biciklës si ki gra. Jo, po po du me thonë që po du me thonë që po, sa e kom po aty. Do të nuk e vrejnë, po nuk e vrejnë. Shyqyr që kam rri mjekësia, ndoshta me kthy pak e numër. Po. Si ai që i kish pas thy dorën edhe i thot doktori tash thot e ki dorën, aty kur i shnoshet i thot e ki dorën gjitha punët mundesh mi bo si përpara. Thot a muj mi ra pianos, o thot edhe pianos. E mirë shumë, thot se para se mi thy s'kum dit mi ra. Edhe qështu Valon u dalë që kjo farë proteze që kur pe shoh, tash ti po më heket. A mirë, në fillim menjëherë, ditëve të para njerëzit më kanë thonë që kallzona qysh me i nimu. Edhe gjithëve ju kom thonë për shkak se e dini që shumë nëpër aksione të ndryshme, dikush më lidh për me bo emën, dikush më lidh për me kallzu që unë jam, dikush më lidh tamon për humanitet, po krejt këto, me çfarëdo arsytimi që nisin, janë ide të mira. Po, ti e di që nuk kom pas qef me u hapën shumë vene, nuk kom pas qef secili me marrë bajrakin ashtu dhe kom thonë kur të vje puna vetë Amiri le ta ketë kontroll, mos të dalin mandej fjalë e kështu gjana tjera. Po besoj që edhe një muj, një muj e gjysë, kur të vje koha për këtë punë, na do të organizohem gjithë, me hap një GoFund në emën tonin edhe unë po besoj që njerëzit janë të gatshëm për me të nimu edhe me i mbledh, dihet aty First Channel i pari do të participon me një pjesë, po po besoj që shumë shpejt mujmë me të pa të ecë, të ngajtë, të Nëse bëhet, po. Inshallah, Valon, po... Nëse bëhet për vit ri, bile. Inshallah. Me t'i hypë skijeve një. Me t'i hypë skijeve. Mirë e ki, më ki thonë, kina folë, edhe më vjen shumë mirë që se i din këto sene, thash, jam e falënderoj Zotin që kom qëllu në durë të sigurta që i din këto senet edhe s'më ka lon kurrë as me bu najfarë gabime edhe në ju kom shku atyne këshillave që mi kanë dhonë si Valoni si Antigona, në momentin që vjen edhe një një muj e gjysë, besoj maksimumi se dy muj nuk besoj që shkon, unë s'kom lidhje me kësi GoFunda. Nuk kem lidhje kërkush se hapen jashtë, po do ta po, gjejmë dikon po që hapen kontrollon edhe se të kom thonë, nuk kam qef me zgatë, një muj ditë ka pak ka pak me mbledh, mbledhen për dy ditë, nëpërmes televizionit po. rrjeteve sociale e bojmë pak ma, ma, ma kështu me u pa, ma virale edhe qefi jam është që më mbledh ato për ditë dy. Po.